Ki ka firma se se ka firë kush jenë, nuk e ka firë kush. Në këtë atmosferë është zhvilluar takimi banorëve të lagjes më të populluar në periferi të Lezhës, Nën Tereza, me përfaqësuesit e bashkisë. Objekti I debatit ka qenë projekti për një rrugë të re. Projekti parashikon prishjen e 77 objekteve që janë mure rrethuese, garazhe por edhe shtëpi. Banorët nuk pranojnë që ndërtimi I rrugës të bëhet me kosto kaq të lartë për ta. Kush ka fut frymën? Se këta kultura rrugën është shumë gabim. Edhe me këtë njerëz duhet të jesh kujdes. Zona e ngritur dy dekadat e fundit me ndërtime informale shtrihet mes Lezhës dhe Shëngjinit. Për ato ndërtesa që janë legalizuar me kalimin e viteve, bashkia deklaron se do të kompensohen, ndërsa të tjerat thjesht do të shemben. Unë du që ju sot të kuptoni që absolutisht asë dhe një loj tendence nuk ka që të randohet dikush ma shumë se sa tjetri. Por, ne kemi kërkuar që të mos kryojmë kosto sociale në këtë realizimin e këti projekt. Para një jave, banorët e lagjes Nën Tereza protestuan para bashkis, pas lajmërimeve të mara për shembje në objekteve, ndërsa balafeqimi ash për mes palve nuk zgjidhi asgjë. Në lagjen Nën Tereza do të shemben 77 objektet që pengojnë zbatimin e projektit, ndërsa aksioni do të shoqërohet sipas bashkis nga forcat e rendit. Investimi në këtë rrugë parashikon të lidh dy akset, Lezhë-Tiranë me atë Lezhë-Shkodër.